Marja shërbime shëndetësore është kthyer në sfidë për banorët e Gallatës dhe Vinjollit në Kurbin. Në këto dy fshatra që ndohen rreth 15 kilometra larg qendrës urbane mungon mjeku. Kjo situatë vijon prej shumë vitesh dhe në rast se sëmurën, këta banorë duhet të udhtojnë drejt Laçit për të marrë shërbimin shëndetësor. Kjo gjendje është e papranueshme, thon banorët, të cilët janë ankuar disa herë, por shqetësimi i tyre nuk ka marrë vëmendje. Është fatkeqësi, thosh sa ai sistem paska qenë më i mirë se sa ky sistem. Arsye pse? Kemi pas ambulancë, klinikë dentare, farmaci, doktor, infermier, gjithçka. Sot jesh dhe ndryni. Ska fare. Arsyeja, sepse nuk investohet, nuk shikohet me përparësi fshati. Është braktisur. Imagino, po të smurësh, më shpres të fatit, ke mund të morësh ne mik, ne i shok, që me tartë, se për tjetër, je imbaruar. Kalen, nuk shifet deputet njëherë në 4 vjetë. Vetëm kur vinë votime. As kryetari bashkisë, as tjetër është njëri. Po u smune, po erdhe ambulanca nga Laçi, mirë, se erdhe, më shirë zotit, më shirë fatit. Unë kam ngru për bilet shumë të smunë, kam ngru shumë të smunë, se kam qu dy herë në 12 natës me ambulancë, falë zotit, erdhen shpejt, e kupto, sepse marron këtu, shkurt, marron, me kuptimin e fjalës marron, për çdo gjë. S'ke shpresa, s'ke besim ma tjetër, s'ke asilë e shpresa. Lënë një infermier që ashtu herë, tu herë atje, po dhe këtë shkojnë infermieri ka marua i tjetër, o zënë gjartëni, o smunje tjera, o të vjetër si puna e, më a ku disë si. Pra në qofë se ju keni mundësi me shuket zonë, deri ke e dirama. Në qofë se ka mundësi e pranoj, kjo zonë duhet mushet. Zinë, s'ke i makinën. Smuna që ademi shku këmë lëmë, lëmë më lëmë zë për i lëshi, s'kemë që shkim të burë. Rruga prish, captu, këtë. Mungesa elementeve bazë dietese ka si e braktisje masive të fshatrave Gallatë dhe Vinjollë në Kurbin gjatë viteve të fundit.